Ekziston shprehja popullore "Puthu me Milon", por kjo sot është "Puthu me Dashin". Edi Rama sot, që kishte prenotuar hotele, salltanete dhe bëhej gati komunikata të parafabrikuara të na dërgonte nga konferenca më e rëndësishme vjetore e sigurisë në botë, që është konferenca e Mynihut, nuk shkoi dot. Ai dhe ekipi i tij nuk shkoi, nuk u nis dot për Mynih, anuloi. Batoni me një pjesë të ekipit është në Munih duke e pritur, por Rama, thashë edhe një herë, ajo që thotë populli, puthu me Milon, u bë sot e vërtetë, puthu me Dash Sulën.